Gjesë që kuës të ndërruar është koha për të zgjuar këtu në News 24. Do t'jem bashkë me ju fillimisht për t'ju njohër me pasyre shtyvit e shtyvit të ditës dhe më pas për të pritur në studio telefonata tuaja. E nisim me gazetën shqiptare, kërë artikulli saj për ditën e sotme, ushtria e shëba shtab në Shqipëri për operacionet Rama Super Lime, komanda, Kryeministri, Bashpunim dhe besu Ambasadori Amerikane e Jurikim duhet falenderuar për lektësimin e jashtë zakonëshëm që i ka bërë këti ndërveprimi që të kemi një komunikim të lartë në një kor relativisht të qëndrueshme dhe të gjatë. Më të të janar jam në zyrë, basha berisha nuk e shkatron do të pëdën. Referendumi kanë votuar vetëm 10% kemi prova për shdo qëndër. Fortifikimi i Seliz Blu, kreu i pëdës, Marzira, Berisha për përderë demokratët si mish për top. Në rubrikën e opinioneve, nga Skander Minjozi, disa të vërteta të vonuara prapa derës së blinduar. Tjetër opinion ditë nga Eduard Zaloshnja, qëfar të të bëj spaku për 20 miljard dolar firot në 20 vjetë. Të tjerë titu të faqës së parë të Gazetës Shqiptare për ditën e sotme, opozita, blindimi për dës, berisha, mos u bëni sklever të bashës. Ministri, manja, monitoron vaksinimin në burgun 302 të përshpejtohet imunizimi. Ekspertët, paraja kriminale po vret, rezikohen qytetarët, nëziret zbuluar policia. Pandemia, shifrat në rritje, registrohen 1628 rastet e reja me Covid. Si të përfitoni pension më të lartë, kushtet që duhet të plëcojnë të moshuarit. I së shë, dokumentacioni që duhet të dorzojnë kandidatët, registrimi në portal. Cila është procedura i rishqyrtimit dhe si bëhet aplikimi ledzoni mëtej në faqen 12. I dërguari special, godasim korupcionin, shëba sankcione ndaj atyre që destabilizojnë Balkanë. Ishte Gazeta Shqiptare me titut kresor të faqes të saj të parë për të kaluar të gazeta Panorama, kërë artikulli saj për ditën e sotme, kredite buta edhe 3 dit afat për aplikimet për shtëpi. Në 10 janar mbyllet faza e parë në e tiranës, si vion procedura për të përzjedhur 300 fituesit e kredis me interes vetëm 3%. Të tjerë titu të faqës së partë të gazetës Panorama, Berisha protest më të tjanar, Shëbaja s'jelë komandën speciale në Shqipëri, Juri Kim, gurë stabiliteti në rajon. Zëvëndës ambasadori Amerikan, takime bashën në Selin e Pëdës, Krye Demokrati, kafe me gazetarët në Obor, mbështetës të foltores, shkojnë e vinë në Shqupë. Pra paskenat, kriza e 1997-ës, ku shishin deputetet që kërkua largimin e berishës nga PD, është një qëndrim nga hamdi jupe. Në rubrikën e opinioneve, partizan në sy të mbar vendit dhe botës nga preqë borderoja si pasqyre e shoqëris nga Selami Gjepa, qëfar do të bëjë spaku për 20 miliard dolar firot në 20 vjetë është opinioni i Eduard Zaloshnjës. Të tjerë tituj të faqës së par të parë të gazetës Panorama, pagesat për inceneratorët, alarmi ekspertve, pezulloni kontratat koncensionare, miliona euro zdijet ku shkojnë. Qeveria mes zjarit të skandalit dhe frikës për faturën e majme ndaj, ndaj kompanis në arbitrajë. Shëndetsia, rama, rritje page me 20%, zbardhet lista e 485 mjekve të ri që do të hynë në provim shteti. Kokain dhe banane manipuluan skanerin në pranga tre punonjës të portit. Pretenca rol në vrasjen e Azem Hajdarit, pse prokuroria kërkoj 25 vite burg për Izet Hajinë. Ishte Gazeta Panorama me titut kryesor të faqës saj, të sajtë të parë për të kaluar tek një tjetër e përdiqme, është Gazeta Telegraf. Kry artikulli i saj për ditën e sotme, rogat milionere që marrin parazitet e administratës nga taksat e shqiptarve emrat e këshiltarve me pagat më të lartë që vejetojnë në zyra dhe paguan me taksat e qytetarve. Bi 500 këshiltar parazit paguan nga aparat publike, një pjesët të cilave drejtojnë nga zyrtarë të korruptuar. Nga 120.000 punonjës që kishtë administrata në 2013, pas 8 vite shka rritur në rreth 190.000, duke punësuar tarafin e deputetve, drejtorve, krebashjakve, klientve të qeverisë, mikesha dhe politikanve, patronajgjistë dhe militantë, që i përdorë në përfushata, por që nuk paracitën asë njëherë në punë. Të tjerë tituj të faqes të parë të gazetës Telegraf, Erion Veliaj më shumë bështetje për sportin. Krye bashkja ku i tiranës, inauguroj kompleksin sportiv Faria Hoti, ku morën pjesë sportistët nër vite dhe kampionat aktual. Në janar, pishinat e akuadromit do të jenë për klubin Bardeblu dhe notit shqiptar. Presidenti Qiraku, premtimi jash zakonqëm, për këthimin e pishinave në identitet. Opinione Shqipria dhe taksat mjetisore nga Bjora Vojka dhe Rusia dhe bazat ushtarake në Serbi nga profesor doktor Qemal Lame. Të tjerë tituj të faqës së partë të telegraf, politika ban peng hetimet, pagesat për inceneratorët, ekspertët sugjerojnë pezullimin e kontratave konqensionare dhe hetimin e aferës. Auditimi i tatimeve, kontrolin në DPT ka evidentuar një mori shkeljesh dhe detyrimet të pambledhura që kapin shqifrat e një miliard eurove. Durës Jachts and Marina, qeveria ka vendosur transferimin e 209 pasurive me një si përfaqe mbi 80 hektar të portit për logari të investimeve strategike. Virusi dhe vërteta që tashmë ka filluar të zgjohet, Australi, doktor Zekri Palushi, ja deklaratat shkencore të ekspertve botror që në zjerin zbuluar pas 2 vitesh, sundimi lojën e kompanive farmaceutike, qeverive dhe elitave me pandemin dhe medjet e paguara. Infekcioni me Covid po e provon veten se nuk është gjithjetër vetë se një version i gripit që pëson mutacione genetike duke u transformuar në varietete që bëhen më shumë të transpetuesheme, por më pak të rezikshme dalimi mes vaksinës dhe terapis gjenetike, si edhe kura për gripin. Miliona euro për projektet 3D, Shqipëria me rjetin më të dobet rrugor në Europë. Autoriteti rrugor njësë punën në 5 janar duke i bërë dhurat brënda një dite rrëth 10 miljard lek salilarit. Integrim dhe emigrim, prioritetet 2022 bëhe haronë negociatat me Shqipërin e Macedoninë. Shqiptarët po praktisin vendin, mbi 700.000 janë lërguar që nga 2008, Gjermania parajsa e re për Shqiptarët. Në të tjera shkrimet që mund lezoni në brëndësitë të telegrafit, suplementi pena Shqiptare artan fuga në gjarje në bulevardin dëshmorët e kombit. Virgjirë kule, puthja, fatale. Halil Rama, një shaka e vogël me vdekjen nga bashkim Hoxha. Dritroa Goli, Tingrem Gotat, Luan Rama, Bukinistët, Buzë Sene, Agim Dëshnica, Lazgush Poradeci, poeti i magjisë e ujeve dhe i heshtjes Buzë Licenit. Sami Miloshi, 5 vjetë në moshën time, një stref haqilari, Kermen Qita, Skender Rusi, 100 vjetë biblioteka Thimi Mitko, Ali Aslani, Vajzat Shqiptare. Fabula nga Ali Bregu, kur mi Migeni uronte vitin e ri 1937, Arben Duka, Shqipri, Ojul Odrit, Agim Bajrami, Dëbor në Voskopoj, Fatmir Terziu, Blu. Poezi nga Valter Dauti, Vullnet Mato, Mimoza Qobo, Vojstava Nelo, Mihalaq Qileri, Petraj Qëristo, Vaso Papaj, Elpiola Luka dhe Viron Konan. Ishin në titut kresor të faqës par të parë të gazetës Telegraf për të kaluar të kë e përdi që sot, kërë artikulli saj për ditën e sotme, Evi Kokalari paralemron gjak në PD më 8 janar i përgjigjet Geri Kokalari sa liberisha gati të vras për pushtet shëpa të ndërhy. Amerikanët i japin bështetje bashës, kreu i PD zbarë detajet e takimet me zëvëndës ambasadorin. Shëbash kund foltoren para protestës, forcat speciale amerikane bazë në Shqipëri për të eliminuar skenaret destabilizuaz. Nisë numërimi mbrapsht për ilirmetën, Gjukata Kushtetuese thëret presidentin për seancën e shkarkimit të 18 janarit ja detajet. Zbardhen të dhenat e spak, registrohen 81 procedime penale për zhurtarë të përfshirë në afera, viti 2022 rrezikon shumë pushtetar. Vrasja e Azem Hajdarit, Prokuroria kërkon 25 vite burg për Izeta Gjin, organi akuzës i sigurt për përfshirjen e ti në atentat. Baton Ajiu, menageri marketingut më i paguar në bot, a kanë në lidhje këshillat e ti për Kryeministrin me fitimin e koncensionit të dializës nga punë dhënësi i ti, zbulohet skandali, Ja, si o manipulua referendumi për shkarkimin e bashës, bardhi shpërthen në akuza të forta. Fondacionet e mikrokredive vjojnë të dominojnë tregun, bëshë gati kufizimet për interesat i epet fund abuzimeve. E trita Ibrahimi në 60 vjetorin e festivalit të këngës, u lanë jashtë autorit më të rëndësishëm, kënga fituese nuk përfajson muzikën shqiptarët. Komend analiz nga Besi Bekteshi, kur shëqëria e një demokrature si Kazakistani, është më e qartë se e jona. Nga Juli Meqe të vajtosh me ullërim një festival ose panajirin e këngve të kodha. Nga Sajmir Qili duke medituar pas festivalit të gjash të këngës në retëshë. Ishte Gazeta Sot me titut kresor të faqës e sajtë të parë për të kaluar të kë e përdi tema kërë artikulli i saj për ditën e sotme, të akuzuarit për grushtin e 14 shtatorit pjesë e grupit të Berishës. Tani duan të pushtojnë se linë e pëdës më 8 janar. Të tjerë tituj të faqës e partë të gazetës tema, me muaj që ndron të vetëm 3 orë, 32 vjeqarja zbulon si mësoj se ishte e lidhur me një burë të martuar me 3 fëmijë pamjet e referendumit të Sali Berishës, prova e refuzimit që pëdë dhe demokratët i bëjnë kauzës të ti personale. Plenjumi i panjor, si e lejove ti kadri që miku i feqorit, edhe pse internuar në të revole me dhjetra orë floriri, bëzilyk e për më shumë në brëndësi të gazetës temat. Të tjerë tituj të faqës të saj, të parë e vërteta e ishu shtarakve të droguar që mban basha në selin e pëdës. Antena brënda familjes, muli u shpegon demokratve pse doktorin nuk mblodhi shumë njerës në fjer dhe gjirokasër. Sali Berisha, basha në doli fare keqe, më fal një demokrat se nuk e kisha njohër. Në rubrikën e opinioneve, Merobaz e shkruan pse Vucic po adhurohet prej njerëzve të berishës. Eduard Zaloshnja, qëfar do të bëj spaku për 20 miljar dolar firot në 20 vjetë? Bledi Lumani, argumenti që sharak i Kryeministri Drama për rritjen e qmimeve. Ilir Yzeiri, kokat hëngshin, veten vrafshin. Ishin në titut kresor të faqes të parë, të gazetës Tema për ditën e sotme, për të vjuar me të përdit shmen fjala. Kërë artikulli i saj për sot, siguria rajonale shëba ngre komandën e forcave speciale në Shqipëri. Komanda Amerikane e operacioneve speciale në Europë, sot se urë, ka njoftuar së fundmi se një shtap i saj pararoj do të ngrijet në Shqipëri. Si shqiet kështë zhvillim që më shumë se ushtarak është geopolitik për të pasur në ndikim në të gjithë rajonin. Për dhe në betej dyersh, Berisha mos u bëni sklever të bashës. I shkreu i për dhe Stali Berisha, akuzoi Krye Demokratin Lulzim Basha, se ka shëndruar Selim Blu si shpel të grupeve terroriste, duke vendosur dyër të blinduara. Gjithashtu edhe dje ka pasur reagimet të forta nga përkrasit e dy palve, Berisha Basha, duke akuzuar njëri tjetrin që pomë bështetjen nga eksponent të krimit. Të tjerë tituit të faqes të partë të gazetës Fjala, editorial, shqiptarët e administratës, ky popull pushimesh e rehatije nga Leonard Vejzi. Analizë si komunistët, shpik një armik që të festosh fitoren bitë nga Lorenz Vangeli. Fjala trend, epifania, traditat e festës, origina dhe historia e vërtetë rikthimi në punë pas festave, si të shmangësh stresin. Komend Shqipria dhe Kosova në agendën franceze të bëhes. Kultur, Rowan Atkinson, belbilizimi që nuk e ndali të aktronte. Ishin në titut kryesor të faqes të par të gazetës Fjala për të vjuar Me gazetën sportive Panorama Sport, kërë artikulli i saj për ditën e sotme, partizani pret dakun Dinamo merë një brazilian, të kush tentojnë sulmuesin e osinjekut, luft e fort, luft e fëtot me kachen për kontratën. Shkëlqie u në Kosovë blutë sigurojnë shërbimet e mes fushorit Denison. pagat e kuqezive, Hysaj dhe Bajrami, si Sheik, zbulohet edhe roga e brojes. Opinion duen përsëri regula të reja në futbol nga Skifter Këllici. Nga FIFA, Tirana dhe Skënderbeu me merkato të blokuar. Firmos Panos, vlaznia një Ukrajina testohet nga Bërdariqë. Thelohet skandali, Bejani Gjoza është për spak. Ish presidenti Koksh akuzon kreun e shtangës ka bërë kontraband arkivolesh. Lam të mjera e fundit, homajet Elbasani nderon Arben Lazen. Seria A, Milan i shkatron Romën, Juve Napoli bëjnë pashe. Reguloria Inter pse si vjetë ka shance për tre pikë në tavolinë. Pra paskena, bombastike, Messi i ka kërkuar pësëgës largimin. Tenisti i pavaksinuar, Djokovic në izolim mes buburetësave, babaj e kanë marë pengë. Ishte gazeta Panorama Sport, me cilën e kemi përfunduar, pasë qërën e shtyvit e ditës, ju kujtoj shikues në deruar, se me njëherë pasë publicitetit, do t'jemi bashk për të pritur në studio telefonata tuaja.